shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën ton të re në YouTube. Iniciativa vullnetare për mbrojtjen e iktiofaunës së drinit të rëzri, kthehemi te natyra, ndalim gjuetin me dinamin. Në një angazhim të vullnetarve të palodhur për të mbrojtur mjedisin dhe biodiversitetin e drinit të zi, Pajtim Branici dhe Dorbulku kanë nisur një nism të frymëzuar nga dashuria për natyren dhe nevoja për të ndërmarr hapa konkrete për të ndaluar një praktik të rrezikshme, gjuetin me dinamin. Kjo nisme e ndjeshme përfshin hedhjen e rasatit të troftës në Gradec, një hap i madh drejt restaurimit dhe ruajtjes së iktiofaunës së këtij lumë të shenjë. Drini i zi është një thesar natyror i Shqipërisë dhe i botës. Me shtigje të pazakonshme të ujit, burime të pasura të peshkut dhe një iktiofaun të mirë, ky lumë ka bërë tërheqje të paimagjinueshme për hobi peshkatarët dhe turistët. Megjithatë, gjuetia e peshkut me dinamit ka shkatëruar ekosistemin ujor dhe populacionet e peshkut, duke rrezikuar biodiversitetin dhe të ardhmen e këtij lumë të bukur. Mesazhi që Pajtim Branici dhe Dorbulku dëshirojnë të përcjellin është i qartë dhe urgjent. Ndalimi i gjuetisë së peshkut me dinamit është i domosdoshëm për të ruajtur mjedisin dhe për të siguruar që brezat e ardhshëm të kenë mundësinë të shijojnë pasurinë natyrore të drinit të zi. Sensibilizimi i të gjithë qytetarëve është thelbësor për të arritur këtë qëllim. Ndryshimi i sjelljes dhe të ndërgjegjësuarit për pasurinë natyrore është hapi i parë drejt një mjedisi më të qëndrueshëm. Gjuetia me dinamit është ndaluar ligjërisht në Shqipëri dhe organet ligjzbatuese duhet të jenë më vigjilente për të zbatuar këtë ligj. Një pjesë e rëndësishme e iniciativës është sigurimi që ata që shkelin ligjin përballojnë dënime të përshtatshme. Ky është një hap i rëndësishëm drejt ruajtjes së mjedisit dhe shpëtimit të iktiofaunës së drinit të zi. Pajtim Branici dhe Dorbulku kanë një dëshirë të thellë për të kthyer këtë nismë në një event të përvitshëm që do të bashkojë komunitetin lokal, aktivistët e mjedisit dhe të gjithë ata që ndjejnë një lidhje me natyrën. Me përdorimin e mediave sociale dhe fushatat e ndryshme, ata shpresojnë të frymëzojnë brezat e rinj me dashurinë ndaj natyrës dhe të mbrojnë këtë pasuri të çmuar për të gjithë ne. Ndalimi i gjuetisë me dinamit është një hap i rëndësishëm drejt ruajtjes së biodiversitetit dhe kujdesit të mjedisit. Kjo është një thirrje për të gjithë shoqërinë civile të bashkohen në këtë nismë dhe për të mbështetur shtetin në përpjekjet e tyre për të kapur dhe ndaluar praktikën e dëmshme të gjuetisë me dinamit. Ruajtja e drinit të zi është përgjegjësia jonë ndaj brezave të ardhshëm dhe ndaj të gjithë natyrës. Shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën tonë të re në YouTube.